Të nderuar shikues, mirë mbrëma, do t'jemi së bashku në këtë edicion të lajmeve në televizionin e Prizrenit. U shënua 82 vjetori i lindjes së Ukshin Hotit dhe u mbajt ceremonia e diplomimit të studentëve. Hidroregioni Ugo nisi aksionin për shkyqjen e konsumatorëve me lidhje ilegale dhe borzhlinjeve. Prizreni kandidon që të shpallet qyteti evropian i sportit 2026. Vivera Residence, një simbol i modernitetit dhe elegancës në Prizren. Vivera është një ndërtesë me 12 kate dhe 3 bloqe. Ajo ngrihet si një ikonë e qytetit, me një fasadë të mrekullueshme që tërheq vëmendjen për dizajnin e saj të veçantë. Ofrojmë apartamente të madhësive të ndryshme, përfshirë ato duplekse dhe penthouse, e që ofrojmë pamje të mrekullueshme të qytetit dhe maleve përreth. Brëndia ndërtesës është krijuar me kujdes, duke kombinuar elegancën dhe komoditetin, duke ofruar hapësira moderne dhe funksionale për jetesën tuaj të përditshme. Vivera Residence nuk është vetëm një ndërtesë, por një eksperiencë jetese shkëlqyer. Kompleksi ofron nivel të lartë të sigurisë dhe privatësisë për banorët e saj, me porta të mbyllura, parkingje personale, roje sigurie dhe ambiente të kontrolluara 24/7. Vivera Residence ndodhet në një zonë të qetë dhe të sigurt, vetëm disa minuta larg qendrës së Prizrenit, në rrugën kryesore Prizren-Suharek. Në ambientet e Universitetit Ukshin Hoti në Prizren, u mbajt sot ceremonia solemne e diplomimit të studentëve në një ditë veçantë ku përveç gëzimit dhe krenarisë për arritjet e studentëve, u shënua edhe përvjetori i 82 i lindjes së adetarit dhe intelektualit Ukshin Hoti, emrin e të cilit e mban ky institucion universitar. I pranishëm në shënimin e përvjetorit të 82 të intelektualit dhe adetarit Ukshin Hoti dhe ceremoninë e diplomimit të studentëve, ishte kryeministri në detyrë Albin Kurti, familjar të Ukshin Hotit, student dhe staf i këtij universiteti, si dhe përfaqësues të institucioneve të ndryshme. Në një fjalërastje Albin Kurti theksoi se jemi gjithnjë afër kërkesave dhe nevojave të studentëve tanë, të cilët sot po përjetojnë ndjenjen e një finalizimi të viteve studentore në një institucion të rëndësishëm arsimor i cili me krenari mban emrin e të madhit Ukshin Hoti. Sot po shënojmë përmbylljen e ciklit të studimeve për gjeneratën 2025 në universitetin tuaj, i cili mban emrin e një personalitetit të ngritur si Ukshin Hoti në një qytet të ndritur si Prizreni. Nga 23 programe studimi në 6 fakultetet të ndryshme, me mbi 4.000 student aktiv gjithsej, 450 student dalin sot me diplom në dorë. E njoh ndjenjen e finalizimit të një pune të madhe, sidomos diplomimi i cili shtron rrugën e jetës si asnjë proces e projekt tjetër. Pavarësisht nëse kjo është diploma e parë apo e fundit që merrni, para jush keni një të ardhme dinjitoze. Ligjëratat, provimet dhe çdo aspekt i jetës universitare janë gurët e bazamentit intelektual e shoqëror që keni vendosur këtu dhe keni ndërtuar këtu dhe nga do që do shkoni. Rektori i Universitetit Mentor Alishani u shpreh se kjo ceremoni diplomimi është një përkujtim nderi për një emër që jeton me këtë institucion e që quhet Ukshin Hoti. Ukshin Hoti ishte më shumë se një akademik, a ishte një vizionar që shihte dijen si rrugë drejt lirisë, universitetin si tempull të së vërtetës e studentin si shpresë për një të ardhme më të drejtë. Fryma e tij është e gjallë në çdo amfiteatër ku ngrihet një pyetje guximshme, në çdo bibliotekë ku kërkohet e vërteta dhe në çdo student që nuk pajtohet me padrejtësinë. Ai qëndroi besnik popullit dhe idealeve të tij dhe kur ato kërkonin sakrificën më të madhe. Të nderuar prindër, në këtë ditë krenarie, ju falenderojmë nga zemra për përkushtimin, përkrahjen dhe sakrificat tuaja,
Çdo diplom sot është rezultati i dashurisë, lutjeve dhe besimit tuaj në fuqinë e dijes. Ju na i besuat fëmijët tuaj dhe sot i kthejmë tek ju më të formuar, më të përgatitur për jetën dhe përballjet e saj. Të dashur student absolvent, nuk është rasti që kjo ceremoni mbahet sot për ditëlindjen e Ukshinhotit. Le të shërbej kjo datë si fillimi i një rruge të re me guxim dhe përkushtim. Kur të përballeni me dilema, kujtoni guximin e tij. Në emër të familjes, ka folur djali profesor Ukshinhotit, Andini, i cili u shprehtet falendërues që po nderohet lart emri i babait të tij. Sot në këtë ditë të veçantë, kur ne kremtojmë njëkohësisht 82 vjetorin e lindjes së babit tim, dhe një nga momentet më të bukura në secilën jetë për jush, diplomimin nuk mund të mos kujtojë se çfarë kuptimi kishte rinia për të. Ukshinhoti nuk i pa kur studentët e tij si numra apo si audiencë që duhej bindur, por si truri dhe zemra një shoqërie që duhej zgjuar. Për të, rinia ishte një forcë e pastër që duhej orientuar ka dia, ka arsyeja dhe ka veprimi i drejtë. Shpesh përsëristet se një popull i arsimuar nuk mund të shtypet, sepse mendja e shnosh nuk shtypet dhe nuk pushtohet, sado zinxhir të hidhen asaj. Për të, universiteti nuk ishte thjesht një ndërtesë, por një tempull i dijes, i debatit dhe i të menduarit të lirë. Përfaqësuesja e studentëve të diplomuar Bleona Buduri tha se brenda këtij institucioni ne kaluam sfida të ndryshme, të cilat na frymëzuan jo vetëm si student, por edhe si qytetar të përgjithshëm. Sot jam këtu në emër të Parlamentit Studentor për të shprehur respektin dhe urimet më të përzemërta për secilin prej jush, që sot përmbyll një kapitull të rëndësishëm të jetës dhe hap një tjetër, plot sfida, shpresë dhe mundësi të reja. Vitet që lan pas nuk ishin të lehta, ishin vite që na sfiduan, na rritën dhe na formsuan, jo vetëm si student, por edhe si njerëz, si qytetar të përgjithshëm dhe si individ me ëndra dhe ideale. Secili prej jush ka një histori që meriton të dëgjohet, një rrugtim që meriton të vlerësohet. Pas fjalimeve studentët që kanë përfunduar studimet, ju ndan diploma nga zyrtar të institucioneve të ndryshme dhe djali i Ukshinhotit, Andini. E ndërkaq që ditën e sotme, ashtu si që kishte paralajmëruar Kompania Rajonale e Ujësielësit Hidroregjoni Jugor në Prizren, ka nisur aksionin për shkyqjen e konsumatorëve me lidhje ilegale, si dhe atyre që nuk i kanë përmbushur detyrimet e pagesës ndaj shërbimeve të kompanisë. Kjo është kyçje ilegale. Sot, Kompania Rajonale Ujësielësi Hidroregjoni Jugor me përcjellje të policisë ka zhvilluar një aksion të radhës për identifikimin dhe shkyqjen e konsumatorëve të cilët janë të kyqur ilegalisht në rrjetin e ujësielësit, si dhe atyre që kanë borxhe të pashlyera ndaj kompanisë. Aksioni ka filluar në fshatin Vlashnje dhe do të vazhdojë edhe në vendbanime të tjera. Zëdhënësja e kompanisë Nderona Kurtaj theksoi se qëllimi i këtij aksioni është vendosja e rendit dhe barazisë mes konsumatorëve, si dhe apelonte të gjithë konsumatorët që të kryejnë pagesat në kohë dhe të shmangin lidhjet ilegale të cilat janë të kundërligjshme dhe dëmtojnë cilësinë e shërbimit për të gjithë. Sot kemi filluar aksionin për shkyqjen e konsumatorëve nga lidhjet ilegale dhe atyre të cilat kanë faturat e papaguara. Qëllimi i gjithë kësaj ka qenë për parandalimin e keqpërdorimit të shërbimeve publike, si dhe rritjen e përgjegjësisë qytetare dhe respektimin e ligjit. Ne si kompani apelojmë tek të gjithë këta konsumatorë që të kryejnë obligimet e tyre, të paguajnë borxhet, si dhe vullnetarisht të largohen nga lidhjet ilegale, në mënyrë që të shmangën dëshkimeve dhe procedurave ligjore me legjislacionin fuqi. Ne kemi dalë sot, jemi në disa zona me ekipet e inspektoriatit, si dhe me menaxhmentin e kompanisë. Aktualisht veç se kemi zbuluar vetëm një lidhje ilegale, jemi në pritje edhe të disa të tjerave. Ndryshe, ky aksion nga Kompania Rajonale Ujësielësi Hidroregjoni Jugor do të vazhdojë gjatë tërë stinës së verës, pasi që uji në këtë kohë është më i nevojshëm.
Antarët të Komitetit Evropian të Vlerësimit ACES nga dita e djeshme po qëndrojnë në komunën e Prizrenit për procesin e vlerësimit të infrastrukturës sportive në kuadër të kandidaturës për titullin Qyteti Evropian i Sportit 2026. Ata sot kanë mbajtur një konferencë për shtyp së bashku me kryetarin e komunës Shaqir Totaj. Prizreni ka shpallur kandidaturën për titullin Qytet Evropian i Sportit 2026 dhe për këtë arsye në këtë qytet kanë ardhur drejtues dhe antarë të Komitetit Evropian të Vlerësimit ACES, të cilët dje dhe sot kanë vizituar klube sportive, janë njoftuar me infrastrukturën sportive dhe të tjera, ndërsa dje ju është prezantuar edhe dokumenti i përgatitur për kandidaturën e Prizrenit për këtë ngjarje të madhe sportive. Gjatë ditës në një konferencë të përbashkët për media me kryetarin Shaqir Totaj, ata kanë dhënë disa vlerësime të vizitës. Eni Koqiri, kryetari Totaj, tha se me këtë kandidatur, ku presim që të përzgjidhemi si Qytet Evropian i Sportit për vitin 2026, Prizreni po dëshmohet si një komunë që mbështetet dhe investon në sport në funksion të shëndetit, të rinisë dhe zhvillimit komunitar. I falenderoj për kohën që e kanë të marrë me na vizitu, dhe falenderoj për punën që po e bojnë në inspektimin apo vizitën e gjitha aty në lokacioneve të cilat ne kemi paraqit në fajl. Ne po shpresojmë edhe po besojmë që do të jemi të suksesshëm, edhe vitin e ardhshëm do të fitojmë të drejtën të quajmë Prizrenin Qytet Evropian i Sportit. Kjo natyrisht do të hapë shumë mundësi tjera për veprim interaktiv me shumë qytete tjera, me shumë organizata, edhe do t'jetë një terë e hapur për masovizim të matutjeshëm të sportit, për përfshirje të të rive, për përfshirje të njerëzve në moshë, jo vetëm për sportin përfitus për kampion, po edhe për sportin, për masovizimin, për sportin rekreativ edhe për sportin si një preventiv shumë e mirë për shëndet, mënyrë që mos kemi pastaj nevojë të mirëmi me pasojat, po t'i parandalojmë ato për para se në ndodhë. Themeluesi dhe presidenti i Komitetit Evropian të Vlerësimit ACES, italiani Gian Francesco Lupatelli, thot se pas 2 ditësh inspektimi, kemi përshtypje pozitive që e bëjnë Prizrenin të jetë kandidat serios për të shpallur Qytet Evropian i Sportit 2026, si dhe me pritjen e ngrohtë delegacionit që ai e kryeson nga kryetari i komunës Shaqir Totaj me stafin e tij si dhe klubet sportive. Është kënaqësi që kemi ardhur këtu në Prizren, i cili ka shpallur kandidaturën që të jetë Qytet Evropian i Sportit për vitin 2026. Falenderojmë kryetarin Totaj dhe stafin e tij për pritjen të ngrohtë. Gjithashtu jemi pritur shumë mirë edhe gjatë vizitave që kemi realizuar te klubet sportive. Shpresoj që komisioni që ka vizituar dje sot klubet sportive si dhe ka bërë vlerësimin e infrastrukturës do të jep një vlerësim pozitiv gjatë hartimit të kandidaturës. Antari i ACES për Evropën Juglindore, kroati Berislav Qishmek, gjithashtu tha se gjatë vizitave që i kemi bërë klubeve sportive, por edhe objekteve si dhe infrastrukturës së përgjithshme, jemi shumë të kënaqur me atë se çfarë kemi parë. Nga dita e djeshme po vizitojmë Prizrenin si kandidat për qytetin sportiv europian të vitit 2026, ku në muajin dhjetor në Parlamentin Evropian do të pranohen disa qytete kandidate. Prizreni më ka befasuar me numrin e madh të sportistëve për plot të rinj dhe do të thoja me një pasion të jashtëzakonshëm të njerëzve që merren me sport, në çfarë mënyre pranojnë sportin dhe i përkushtohen atij. Kishim rastin të shohim mundës të rinj, karateistë të rinj, ishim në turnirën e futbollit të vogël në xhona jashtë qytetit, që është shembull i mirë se komuna kujdeset edhe për masovizimin e sportit në zonat rurale. Ajo që na gëzon është fakti se qyteti dhe kryetari mbështesin sportin, investojnë siç dëgjuam edhe në rregullimin e mëtejmë të infrastrukturës, ku besoj se të rinjve po ju mundsohet e veçanërisht fëmijëve që të merren me sport. Vlerësimet tona janë shumë pozitive dhe komisioni që do të përgatisë evoluimin e kandidaturës, shpresojmë se pas 15 ditësh do të ketë rezultate pozitive.
Ndryshe pjesë e këtij komiteti që po inspektojnë klubët dhe infrastrukturën sportive në Prizren ishin edhe 2 antarë nga Spanja dhe Andora, të cilët pas 2 javësh pritët të finalizojnë kandidaturën, e cila më pas do t'i dërgohet Parlamentit Evropian për miratim ose jo. Në vazhdim të këtij edicioni të lajmeve, ju përcjellim informacione të tjera të ditës së sotme. Presidentja e vendit Vjosa Osmani po qëndron për vizitë zyrtare në shtetin e Hungarisë. Ajo është pritur me nderimet e larta ushtarake nga homologu i saj, hungarez Tamas Shyljok. Përmes një postimi në rrjetin social, Osmani është shprehur se kjo vizitë është e rëndësishme për avancimin e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Hungarisë. Faleminderit për pritjen me nderime ushtarake në Budapest, president Shyljok. Një vizitë e rëndësishme për avancimin e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Hungarisë në dobitë e qytetarëve tanë dhe në funksion të bashkëpunimit të ndërsjellë, ka shkruar presidentja Osmani. Ka dështuar edhe përpjekja 33 për konstituimin e Kuvendit të Kosovës. Edhe në seancën e sotme dështoi miratimi i propozimit për formimin e komisionit zgjedhor, i cili do të mundsonte votimin e fshehtë për zgjedhjen e kryetares së Kuvendit. Kryesuesi i seancës, Avni Dehari, u bëri thirrje subjekteve politike që të propozojnë përfaqësuesit për këtë komision, por propozimi dështoi sërish. Ky komision do t'i hapte rrugë votimit për kandidatën e propozuar nga lëvizja vetëvendosje Albulena Agjiu për postin e kryeparlamentares. Seanca u ndërprej për të vazhduar pas 48 orësh. Seancat janë duke mbajtur çdo 48 orë, por asnjëherë nuk është arritur kuorumi apo konsensusi i nevojshëm për të votuar udhëheqësin e legjislativit, çka po e mban të bllokuar procesin e konstituimit të kuvendit dhe formimit të institucioneve të reja. 82 vjet më parë ka lindur një prej figurave më të shquara të kombit shqiptar, Ukshin Hoti, për fatin e të cilit nuk dihet ende asgjë që nga lufta e vitit 1998-1999 në Kosovë. Andin Hoti, djali i Ukshin Hotit, tha se sot ndjen emocione, mall dhe krenari për të. Ai tha se me 16 maj 1999 kriminalet serbe zhdukën baban e tij. Duhet t'i përkujtojmë Serbisë krimet që ka bërë dhe natyrisht ta kërkojmë fatin e tij. Fati i Ukshin Hotit nuk dihet. Ai ishte i zhdukur për veprat e tij, për brezat të tërë do të jenë udhërrëfyese për kombin dhe shtetin, ka theksuar Hoti. Po ashtu ai ka thënë se Ukshin Hoti gjithë jetën ja ka kushtuar këtij vendi, kombit dhe popullit, se ka refuzuar të punojë në shtëpinë e bardhë në Amerikë për këtë vend. U shënua 82 vjetori i lindjes së Ukshin Hotit dhe u mbaj ceremonia e diplomimit të studentëve. Hidroregioni Jugo nisi aksionin për shkyqjen e konsumatorëve me lidhje ilegale dhe boshlinjeve. Prizreni kandidon që të shpallet qyteti evropian i sportit 2026. Të nderuar shikues, ka qenë gjithçka e përgatitur edhe për sonte. Faleminderit që ishit me ne. Deri në takimin tonë të radhës, mirëmbëjtje.